Allahu im, të falenderoj që zemra ime nuk dridhet nga zilia kur shoh lumturinë e të tjerëve, që nuk kam mëri të hesht për sukseset e të tjerëve, që stomaku im të mos dhemb kur shoh buzëqeshjet e të tjerëve, që zemra ime të mos ndjej kënaqësi në rënjet dhe sprovat e të tjerëve. Falenderit për pastërtinë e zemrës ime, falenderit për paqen e shpirtit tim. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. O Zoti ynë, na dhuro mëshirë nga ana jote. Me mëshirën tënde, forcoje besimin ton dhe ruaje atë të pastër. Na ruaj nga çdo e keqe dhe na udhëzo të bëjmë mirë,
dhe na jep udhëzim të drejtë në tërë çështjen tonë. Na lehtëso çdo rrugë mjet që na afron drejt mirësisë dhe udhës së drejtë. Rregulloi të gjitha çështjet tona të fesë e besimit, por edhe ato të kësaj jete. سبحان الله وبحمده. O Allah, në këtë natë fisnike, më përfshi mua, prindrit e mi dhe familjen time, si dhe të gjithë ndjekësit e këtij kanali, prindrit e tyre dhe familjet e tyre, dhe të gjithë muslimanët, midis atyre me fat që nuk do të kenë frikë nga asgjë, as nuk do të pikëllohen për asgjë. O Zoti ynë, kushdo që është i varfër ose në nevojë midis nesh, jepi furnizim. Kushdo që është i sëmur, shëroje dhe jepi shëndet. Kushdo që është i privuar nga pasardhësit, jepi pasardhës të bekuar. Kushdo që është beqar ose i pamartuar, jepi një martesë të mirë dhe bëje të lumtur. Kushdo që është i papunë, siguroje një punë dinjitoze. Kushdo që është në një situatë të vështirë, lehtësoje dhe bekoje. Kushdo që është mëkatar, udhëzoje. Kushdo që ka frikë, jepi siguri. Kushdo që mungon, ktheje të shëndetshëm dhe të lumtur. O Zot, o Ti që asgjë nuk është e vështirë, kij mëshirë për ne. Jepna hirin tënd, falna dhe prano prej nesh. الله فإنك O Allah, jepi zemrës sime sinqeritet në çdo akt adhurimi. Bëj fjalët e mia të buta dhe veprat e mia të dashura për Ty. Më fal për atë që njerëzit nuk e shohin. Më forco në durim dhe bëje këtë ditë një hap më afër kënaqësisë Tënde. Na bëj ndër ata që agjërojnë me trup dhe zemër dhe për të cilët Ramazani është fillimi i ndryshimit, jo vetëm një mysafir kalimtar. O Allah, ta kam lënë çështjen time Ty, prandaj bëhu për mua mbrojtësi më i mirë dhe rregulloje Ti punën time, sepse unë nuk di ta rregulloj siç duhet. O Allah, të kërkoj nga mirësia dhe mëshira jote, sepse askush tjetër përveç Teje nuk i zotëron ato.
Subhanallahi wa bihamdihi, i lartësuar pa të meta është Allahu dhe atij i takon falënderimi. O Allahu im, ma përmirëso fen time, e cila është mbrojtje çështjes sime, ma përmirëso dunjan time në të cilën jetoj, dhe ma përmirëso ahiretin tim në të cilin do të kthehem. Ma bën jetën shtesë të çdo të mire dhe ma bën vdekjen rehati nga çdo e keqe. اللهم يا سميع الدعاء اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. O Allah, lavdëroje Muhammedin dhe familjen e tij, ashtu siç lavdërove Ibrahimin dhe familjen e tij, vërtet ti je i lavdishëm dhe i madhëruar. Allahumma barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. O Allah, begatoje Muhammedin dhe familjen e tij, ashtu siç begatove Ibrahimin dhe familjen e tij, vërtet ti je i lavdishëm dhe i madhëruar. Kërkoj falje nga Allahu për çdo mëkat që kam bërë. Kërkoj falje nga Allahu për çdo mëkat që e ngushton furnizimin. Kërkoj falje nga Allahu për çdo mëkat që shlyen veprat e mira. Kërkoj falje nga Allahu për çdo mëkat që shumëzon mëkatet. Kërkoj falje nga Allahu për çdo mëkat që e vdes zemrën. Kërkoj falje nga Allahu për çdo mëkat që më largon nga xheneti. Kërkoj falje nga Allahu për çdo mëkat që më afron drejt zjarrit. Kërkoj falje nga Allahu për çdo mëkat dhe pendohem tek ai. O ti që të është zgjatur sprova dhe të është ngushtuar gjoksi, thuaje këtë fjalë: La ilaha illa ente, subhaneke, inni kuntu minadh-dhalimin.
Nuk ka të adhuruar që meriton të adhurohet përveç teje. I lavdëruar qofsh, me të vërtet unë isha nga të padrejtit. Përsërite shpesh, shumë shpesh. Mos u dëshpëro, mos u trishto dhe mos e hum shpresën. Me lejen e Allahut, do ta shohesh çlirimin dhe lehtësimin shumë afër. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë për këtë lutje. Nuk e ka thënë këtë asnjë musliman në ndonjë gjendje, veç se Allahu i është përgjigjur. Andaj thuaj, la ilaha illa anta, subhanaka, inni kuntu minadh dhalimin. Nuk ka të adhuruar që meriton të adhurohet përveç teje. I lavdëruar qofsh, me të vërtet unë isha nga të padrejtit. Hasbi Allahu dhe ni'mal wakil, mjafton Allahu se mbështetësi im është ai. Hasbi Allahu dhe ni'mal wakil, mjafton Allahu se mbështetësi im është ai. Hasbi Allahu dhe ni'mal wakil, mjafton Allahu se mbështetësi im është ai. Hasbi Allahu dhe ni'mal wakil, mjafton Allahu se mbështetësi im është ai. Hasbi Allahu dhe ni'mal wakil, mjafton Allahu se mbështetësi im është ai. Hasbi Allahu dhe ni'mal wakil, mjafton Allahu se mbështetësi im është ai. Hasbi Allahu dhe ni'mal wakil, mjafton Allahu se mbështetësi im është ai. Hasbi Allahu dhe ni'mal wakil, mjafton Allahu se mbështetësi im është ai. Hasbi Allahu dhe ni'mal wakil, mjafton Allahu se mbështetësi im është ai. Hasbi Allahu dhe ni'mal wakil, mjafton Allahu se mbështetësi im është ai. Ja Hayyu ja Qayyum, bi rahmetike estaghithu, o i përjetshëm e vetëqëndrueshëm, të mëshira jote mbështetem. Ja Hayyu ja Qayyum, bi rahmetike estaghithu, o i përjetshëm e vetëqëndrueshëm, të mëshira jote mbështetem. Ja Hayyu ja Qayyum, bi rahmetike estaghithu, o i përjetshëm e vetëqëndrueshëm, të mëshira jote mbështetem. Ja Hayyu ja Qayyum, bi rahmetike estaghithu, o i përjetshëm e vetëqëndrueshëm, të mëshira jote mbështetem. Ja Hayyu ja Qayyum, bi rahmetike estaghithu, o i përjetshëm e vetëqëndrueshëm, të mëshira jote mbështetem. Ja Hayyu ja Qayyum, bi rahmetike estaghithu, o i përjetshëm e vetëqëndrueshëm, të mëshira jote mbështetem. Ja Hayyu ja Qayyum, bi rahmetike estaghithu, o i përjetshëm e vetëqëndrueshëm, të mëshira jote mbështetem. Ja Hayyu ja Qayyum, bi rahmetike estaghithu, o i përjetshëm e vetëqëndrueshëm, të mëshira jote mbështetem. Ja Hayyu ja Qayyum, bi rahmetike estaghithu, o i përjetshëm e vetëqëndrueshëm, të mëshira jote mbështetem. Ja Hayyu ja Qayyum, bi rahmetike estaghithu, o i përjetshëm e vetëqëndrueshëm, të mëshira jote mbështetem. Allahu, Allahu Rabbi, dhe la ushriku bihi shay'a. Allahu, Allahu është Zoti im, unë nuk i bëj atij shok. Allahu, Allahu Rabbi, dhe la ushriku bihi shay'a. Allahu, Allahu është Zoti im, unë nuk i bëj atij shok. Allahu, Allahu Rabbi, dhe la ushriku bihi shay'a. Allahu, Allahu është Zoti im, unë nuk i bëj atij shok. Allahu, Allahu Rabbi, dhe la ushriku bihi shay'a. Allahu, Allahu është Zoti im, unë nuk i bëj atij shok. Allahu, Allahu Rabbi, dhe la ushriku bihi shay'a. Allahu, Allahu është Zoti im, unë nuk i bëj atij shok. Allahu, Allahu Rabbi, dhe la ushriku bihi shay'a. Allahu,
Allahu është Zoti im, unë nuk i bëj atij shok. Allahu, Allahu Rabbi, dhe la ushriku bihi shay'a. Allahu, Allahu është Zoti im, unë nuk i bëj atij shok. Allahu, Allahu Rabbi, dhe la ushriku bihi shay'a. Allahu, Allahu është Zoti im, unë nuk i bëj atij shok. Allahu, Allahu Rabbi, dhe la ushriku bihi shay'a. Allahu, Allahu është Zoti im, unë nuk i bëj atij shok. Allahu, Allahu Rabbi, dhe la ushriku bihi shay'a. Allahu, Allahu është Zoti im, unë nuk i bëj atij shok. O Allahu im, kërkoj prej Teje të gjitha të mirat, të tashmet dhe të vonshmet, atë që e di dhe atë që nuk e di. Kërkoj mbrojtje prej Teje nga i gjithë sherri, i tashmi dhe i vëvonshmi, atë që e di dhe atë që nuk e di. Kërkoj prej Teje atë të mirë që e ka kërkuar robi dhe i dërguari yt. Kërkoj mbrojtje prej Teje nga sherri që ka kërkuar mbrojtje prej Teje robi dhe i dërguari yt. O Allah, të lutem të më mundësosh xhennetin, atë fjalë dhe vepër që më afron ka xhenneti, si dhe kërkoj mbrojtje prej Teje nga zjarri dhe nga çdo fjalë dhe vepër që më afron ka ai. Të lus që çdo caktim që më ke përcaktuar, përfundimi i saj për mua të jetë i mirë. O Allah, më trego rrugën e mirësisë, o Allah, Zoti të gjitha botëve, më trego rrugën që të çon tek Ti. Mbroje zemrën time nga e keqja, nga krenaria dhe nga dyshimi. Bëj hapat e mi në rrugën e së vërtetës, në mënyrë që fjalët e mia të jenë të buta dhe veprat e mia të pastra. Kur të lëkundem, më ngrit lart, kur të humbas rrugën, më kthe. Kur bota më lodh, më kujto të pushoj në Ty. O Allah, më mëso të shoh të mirën në çdo ditë, të fal edhe kur nuk është e lehtë, të dua edhe kur jam i lënduar, të mbetem njeri pavarësisht tundimeve, sepse Ti je drita që errësira nuk e shuan, Ti je rruga që nuk të çon në gabim. O Allah, më trego rrugën e mirësisë dhe më jep forcën të vazhdoj në të. O Allah, përgjigju në lutjet e mia, ma ruaj dhe ma përmirëso gjuhën time dhe dëgjimin tim nga gënjeshtra, nga pergojimi, nga bartja e fjalëve, nga mburrja, nga nëncmimi i njerëzve, nga fjalët e kota, nga ajo që nuk më përket dhe nga të folurit për atë që nuk kam njohuri. Kërkoj të me japësh gjuhë të drejtë dhe zemër të shëndoshe dhe të me bekosh mua, të ma bekosh dëgjimin, shikimin, shpirtin, fytyrën, moralin, familjen, jetën, vdekjen, veprat. Mi prano punët e mira dhe mi jep shkallat e larta të xhennetit. Vërtet, Ti je ai që dëgjon lutjet tona dhe përgjigjesh. O Allah, Ti je Zoti im, nuk ka të adhuruar tjetër me merit përveç Teje. Ti më ke krijuar dhe unë jam robi yt, do të qëndroj besnik ndaj marrëveshjes dhe premtimit tënd, me sa të kem mundësi. Kërkoj mbrojtjen tënde nga e keqja që kam vepruar. Unë jam mirënjohës ndaj dhuntive të tua, i pranoj mëkatet e mia, prandaj më fal, sepse mëkatet nuk mund t'i fal askush tjetër përveç Teje. Zoti ynë, mos na dëno nëse harojmë ose gabojmë. Zoti ynë, mos na ngarko neve barë të rënd, siç i ngarkove ata para nesh. Zoti ynë, mos na ngarko me atë për të cilën nuk kemi fuqi. Na i mbulo të këqijat, na fal dhe na mëshiro. Ti je mbrojtësi ynë, pra na ndihmo kundër popullit pabesimtar. O Zoti im, më bëj prej të dashurve tu, më mundëso që të më duan ata që Ti i don, dhe më mundëso t'i bëj ato punë që më dërgojnë tek dashuria jote. O Allahu im, ne kërkojmë prej Teje gjërat që na e bëjnë obligim mëshirën Tënde, vendosmëritë që na dërgojnë në faljen Tënde, shpëtimin prej çdo mëkati, të fitojmë prej nga çdo bamirësi, të fitojmë xhenetin dhe të shpëtojmë nga zjarri. Zoti ynë, ne jemi të dobët, Ti na forco. Ne jemi të paditur, Ti na mëso. Ne jemi të ndarë, Ti na bashko. Ne jemi të varfër, Ti na pasuro. Ne jemi të humbur, Ti na udhëzo. Nga çdo fatkesi Ti na mbro, xhenet firdaus na dhuro. O Allahu im, ne kërkojmë prej Teje gjërat që na e bëjnë obligim mëshirën Tënde, vendosmëritë që na dërgojnë në faljen Tënde, shpëtimin prej çdo mëkati, të fitojmë prej nga çdo bamirësi, të fitojmë xhenetin dhe të shpëtojmë nga zjarri. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت.
O Allah, unë ta dorëzoj veten time ty, ti besoj ty të gjitha çështjet e mia, e drejtoj fytyrën time nga ti, dhe mbështetem tek ti, me shpresë për shpërblimin tënd dhe me frikë nga dënimi yt. Nuk ka streh e as shpëtim prej teje përveç se tek ti. Besova në librin tënd që e ke zbritur dhe në pejgamberin tënd që e ke dërguar. O Allah, të lutem për mëshirën, faljen dhe shëndetin tënd në këtë botë dhe në tjetrën. Më dhuro një zemër të pastër, besim të fortë dhe forcë për të bërë vepra të mira. Fali prindrit e mi, familjen time dhe të gjithë besimtarët. Na prano në qenet dhe na mbron nga xhehenem. La haula wala quwwata illa billah. S'ka lëvizje e as forcë përveç me dëshirën e Zotit. Estaghfirullaha dhe etubu ilejhi. Kërkoj faljen e Allahut dhe tek ai pendohem. Hasbi Allahu dhe ni'mal wakil. Mjafton Allahu se mbështetësi im është ai. Allahu, Allahu Rabbi, dhe la ushriku bihi shay'a. Allahu, Allahu është Zoti im, unë nuk i bëj atij shok. Ja Hayyu, ja Qayyum, bi rahmetike estaghithu. O i përjetshëm e vetëqëndrueshëm, të mëshira jote mbështetem. La ilaha illa anta subhanak, inni kuntu minadh dhalimin. S'ka të adhuruar tjetër përveç teje, i lartësuar je ti, unë i padrejt kam qenë. Ja Rab, më ndihmo. Pastro zemrën time. Largoje këtë trishtim. Largoje këtë ankth. Më ndihmo të besoj tek ti. Më mëso të shoh gjithmonë vullnetin tënd në çdo gjë. Më mëso të fal njerëzit. Më mëso të ndjek gjithmonë rrugën tënde. Shkrije këtë dhimbje në gjoksin tim. Më ndihmo t'i pranoj të gjitha këto pa u ankuar. Më ndihmo të shoh të mirën në çdo gjë. Më ndihmo të pranoj çdo vullnet tënd.